Mirëmëngjes për të gjithë dëgjuesit e Radio Maria së Kosovës dhe qoftë lëvduar Jezu Krishti. Ju ftojmë në këto momente që të lutim së bashku mëngjesoren apo lutjen e mëngjesit. Sot është shtunë dhe jemi në javën e 22 gjatë vitit liturgjik. Salmet i marrim nga java dytë e psalterit. O hyma e anëndim, o Zot, shpejto të më ndihmosh. Lavdiatit e birit e shpirtit shejt. Si ka qenë në fillim, ashtu tash e për gjithmonë e jetës, amen. Aleluja. Himni. Kur drita t'i kthej ditës, me zë gazmore të këndshëm, të këndojmë lavdin e Zotit e të rëfejmë hirin e Krishtit. Me anë të ti, krijuesi i të gjithave, përftoj ditën e natën, vendos me leq të përjetëshëm, të ndjek për herë pas njënja tjetërën. Ti përbesnik drita vërtet, që se një ligji vjetër, as nga nata nuk shuhet, shkëlqen me dritëm shuar. Bëja ti pa krijuar, pa prerë ta qojmë tër ditën, për herë duke i pëlqyer Krishtit, të mbushur me shpirtin shejt. Amen. Antifona parë. Dashurinë tënde e shpallim në mëngjes, e gjatë natës besnikrinë tënde. Psalmi 92, lavdi hyjit krijues. Është punë e mirë ta lavdërosh Zotin, ti këndohet emri tënd o Zotit e të lartë. Të shpallim dashurinë në mëngjes, e gjatë natës besnikrinë tënde, me harpë 10 kordash e me lirë, me këngë për cjell me cetër. Se ti o Zot më gëzove me veprat e tua, kënaqem për veprat e duarve të tua. Sa të madhërishme janë veprat e tua, o Zot, sa të thella mendimet e tua. Njeriu i pamend nuk i di, dhe i marri nuk do t'i kuptoj. Po edhe në mbivshin më katarët, por si bari, e në lulzovshin ata që bëjnë keq, janë të caktuar për bjerje të pasosur. Vetëm ti je i të lartë për amshim, o Zot. Sepse që, o Zot, armiqtë të tu, sepse që, o Zot, armiqtë të tu do të biren, do të shpërndahen të gjithë keqbërësit. Ti më rrite fuqin, por si të bualit, më shugrove me më të pastrin vaj. Prej së larti i shikon syrim ata që më urejnë, veshët e mi patronditje i dëgjojnë kundërshtarët e mi. I drejti lulzon si palma, rritet por si cedri i Libanit, të mbjell në shtëpinë e Jakobit, lulzojnë në banesat e hyjit ton. Japin fruta edhe në pleqri, janë të kërthëndest e plot shëndet, për të shpallur se Zoti është i drejt, qeta ime në të cilin nuk ka të meta. Lavdiatit e birit e shpirtit shejt. Si ka qenë në fillim, ashtu tash e për gjithmonë e jetës, amen. Dashurinë tënde e shpallim në mëngjes, e gjatë natës besnikrinë tënde. Antifona 2. Dua ta shpallë emrin e Zotit, lavdërojnë hyjin ton. Kënga nga Ligji për Trirë, kapitulli 32. Reshtat 1-12. Mirësit e hyjit për popullin e ti. Dëgjo qjell se dua të flas. Dëgjo tok fjalet e gojës sime. Mësimi im letë rjell si shiu. Si vesa të më rigoj biseda. Si pikrima për mbi bar. Si shtërngata mbi livadh. Të Zotit emrin do të lëvdoj. Lartësoni hyjin ton. I qetë është ai në vepra i përsosur. Udhët e ti janë drejtësi. Y besnik pa asnjë të keqe. Kreti drejt e i pa të met. Kundër ti më katuan të poshtrit. Bami i mbrapsht e plot marzi. A kështu po ja kthen Zotit? Komb i mar e i pa krip. A sështa e val baba yt? Që të dha jet e në jet të mban. Të të bije në mend korat e lashta. Të të bije në mend breznit e shkuara. Pyeti babain tënd e do të të tregoj. Të parët e tu e do të të kalzojnë. Kur Zoti popuj t'i ndau. Kur i ndau bijtë e Adamit. Kufit popujve u acaktoj. Si pas numrit të Izraelitve. Prone Zotit u bë populli i ti.
pjesë për vete mori Zoti Jakobin. Gjetur e kish në një vend të shkret. Në vend të merimi, u lërimi bishash. E rethoj e përkujdesi. E ruajti si bebën e syrit. Si shqiponja që bën gjira. Kur do zdoqë ti mësoj të fluturojnë. Bita i hape i palon krahët. Ashtu e mori Izraelin. E mbarti mbi flatrat e veta. Zoti vetëm e udhoqi. Tjetër Zot nuk qe më të. Lavdiatit e birit e shpirtit shenjt. Si ka qenë në fillim ashtu tashë për gjithmonë e jetës. Amen. Dua ta shpall emrin e Zotit. Lavdërojeni hyjin ton. Antifona 3. O Zot hyjyn, sa i mrekullueshëm është emri yt mbi mbardhëun. Psalmi 8. Reshta 2-10. Madhëria e Zotit dhe dinjiteti e njeriut. O Zot hyjyn, sa i mrekullueshëm është emri yt mbi mbardhëun. Me madhëri e te kalon edhe qiellin. Prej gojës së ferishteve e të foshnjave, lavdine bëre gati kundër armiqve, që t'i bësh të heshtin armiq e kryen gritës. Kur e sodis qiellin veprën e gishtave të tu, hënën e yje që ti vendose, çka është atëherë njeriu që ta kujtosh, birja Adamit që të përkujdesesh për të? E pra e bëre pak më të vogël se engjëjt, e kurorzove me lavdi e shkëlqim, i dhe pushtet mbi veprat e duarve të tua, gjithçka vure nën këmbët e ti. Dele të kafshë të gjitha, për më tepër edhe gërsira të fushës, shpendet ajri dhe peshqit e detit, e të gjitha që përshkojnë udhët e detit. O Zot hyj ynë, sa i mrekullueshëm është emri yt mbi mbardhëun. Lavdiatit e birit e shpirtit shejt. Si ka qenë në fillim, ashtu tashë për gjithmonë jetës. Amen. O Zot hyj ynë, sa i mrekullueshëm është emri yt mbi mbardhëun. Leximi i shkurtër marr nga letra drejtuar Romakëve kapitulli 12. Bekoni salvuesit tuaj, bekoni e mos i nemni, gëzohuni me ata që gëzojnë, qani me ata që qajnë. Jini në përkim me njëri tjetrin, mos dëshironi ndere të larta, për kundrazi, ju tërheqin ato të përvujtat. Përgjigja e shkurtër. Galdojnë buzët e mia duke kënduar lavdin tënde. Galdojnë buzët e mia duke kënduar lavdin tënde. Gjuha ime e shpall drejtsin tënde. Duke kënduar lavdin tënde. Lavdiatit e birit e shpirtit shejt. Galdojnë buzët e mia duke kënduar lavdin tënde. Kënga ungjillore e Benediktus. Antifona. Udhëheqi hapa tanë Zot në udhën e paqes. Kënga Zakari sipas Lukës ungjilltar kapitulli i parë. Mesia dhe paralajmëruesi i tij. Qoftë bekuar Zoti hyj i Izraelit, që e pa dhe shpërbleu popullin e vet. Ai e ngriti shpëtimtarin ton në shtëpinë e Davidit, shërbëtorit të vet, sikurse premtoi ka herë me gojë të profetëve të tij të shenjtë. Se do të na shpëtoj prej armiqve tan, dhe prej dorës së të gjitha tyre që na urrejn. Se do të bëj mirësin që u apremtoj e tërve tan, e do t'i bjerë në mend beslidhja e ti e shenjt, e betimi që bëri në të mirë në Abrahamit ati ton. Se do të na e bëj të mundshme t'i shërbejm pa frik, të çliruar nga duart e armikut, në shetri e drejtësi para ti për çdo ditë të jetës son. E ti o djalosh do të quesh profet i të tejet lartit, sepse do të shkosh për para Zotit për t'ja përgatitur udhët, për t'a vënë në dijeni popullin e ti, se hyi do t'a shëlboj duke ja falur mëkatet e tia, në saje të zemrës të dashur të hyi ton, që do të na e dërgoj në pasi prej qielli djelin, për të shëndëritur ata që gjendën e erësir dhe në hijen e vdekjes,
për t'i drejtuar hapa tan në udhën e paqes. Lavdiatit e birit e shpirtit shejt. Si ka qenë në fillim, ashtu tashë për gjithmonë e jetës, amen. Udhëheqi hapa tan, o Zot, në udhën e paqes. Lutjet e besimtarve. Ta lavdërojmë urtin dhe mirësinë e Krishtit. Ai na urdhëroi të vazhdojmë ta duam atë në vëllezrit tan, sidomos në ata që vuajnë. E ti therrasim me lutje. O Zot, na përsos në dashuri. Që në mëngjes ne përkujtojmë ringjalljen tënde. Bëj ti marrim frytet e shëlbimit të cilat aq fort i dëshirojmë. O Zot, na përsos në dashuri. Jep na, o Zot, të dëshmojmë sot para njerëzve për ty, dhe të jemi të denjë të bashkohemi me kushtimin e flisate. O Zot, na përsos në dashuri. Bëj që në vëllëzrit tanë të shohim fytyrën tënde, dhe të të shërbejmë ty në çdo njeri. O Zot, na përsos në dashuri. O Krisht, hardhije vërtet, shërmendet e të cilës jemi ne, bëj që të qëndrojmë në ty e të sjellim frytë të begatshëm në nder të hyjitat. O Zot, na përsos në dashuri. A ty ynë që je në qiell, u shenjtroft emryt, artë mbretëria jote u bëft vullnesa jote, si në qiell ashtu në tokë. Bukën tonë të përditshme na jep sot, na i fal fajet tona, si i falim ne fajtorët tanë, e mos na lër të bijem në tundim, por na liro nga i keqi. Amen. Të lutemi, të lavdërofshin o Zot zërat dhe shpirtrat tanë, e pasi qenja jonë në shdurat të dashurisate, krejt jeta jonë le të shëndërohet në një lavë të përhershëm. Në për Zotin tonë Jezu Krishtin birin tëndë, që me ty jetonë mbretëron në bashkim me shpirtin shejt hy, për të gjithë shekujt e shekujve. Amen. Ta bekojmë Zotin. Falenderojmë hyin.